Banorët kyçen në shtëpi dhjetra arinj uritur pushtojnë zonën. Fshati I largët rus yr karpy në rajonin e Qyktoka është në rrethim nga të paktën 56 arinj polar. Të gjitha aktivitetet publike janë anulluar dhe fëmijët janë marrë në mbrojtje. Ata dërgojnë në masa të rrepta sigurie në shkollë, ndërsa shumicën e kohës e kalojnë në shtëpi. Patrullat speciale po përpiqen të ndalojnë arinj të uritur që hyjnë në zonat e banimit. Kjo është era e dytë që fshati është përballur me dhjetra arinj polar.